O, andi Artani është prej djemve më të pashëm në showbizin vendor. A ju përfol shumë sa ishte pjesë e misionit më të shikuar për putën, ku edhe kryoj një lidhje dashurie me Jasminën, me të cilin nuk arriti të vazhdoj gjatë jashtë emisionit. Për të qenë në hap me showbizin vendor, bëni subscribe kanalin BIS. Një tjetër këngëtare e cila është shumë e përfolur momentalisht për shkak të muzikës shumë të mirë që bën dhe lidhjes që e ka shkëputur me të dashurin e saj, është ajo Rina Balaj, e cila është shumë e dashur për publikun shqiptar. E të dy këta janë përfolur shumë se kanë krijuar një lidhje dashurie. Së fundin në rrjetet e tyre sociale, të dy kanë shpërdorur të njëjtën fotografi ku Andi kishte bërë Rinës. Të dy shkojnë shumë si çift, por a ka diçka të tillë mes tyre mbetet të shihet.